ju krekosën i me sukseset tuaja imaginare, po në fakt, kjo omerta gjymton konkurencen, iniciativen e lirë, besimin të kështetit shqiptarë, besimin të këllijgji, që si të shqie në fakt, janë këthyër jo në mbrojtës të ligjit, po në legjitimues të krimit dhe korupcionit që kryhet për të pastruar këto para. Fundi kësa omerta e omertaje e përsëris, dhe do të përsëris dherisa spak që lim kuqit t'i dalin për sëmbari kicat, pret që drecësia të mos fshiet pas gishtit, por t'hap syt e të veproj si pas ligjit. Nuk është e vështirë. Mi afton në një parat, zotrinë të spakut, mi afton një gjiro në këmë tiran, të zbristin nga makinat të blinduara, të ngrini kokën lartë, e teksa ju merën mend nga katët që me zinë umrohen me sytë lirë, ti shtroni vetjes, vetës tuaj, uaj, pyetjet që gjdo qytetari këti vendi i bën vetës, ku she që kullat mbinë si këpurdat pas shiut të parave të pista. Parave të pista që kjo qeveri lejon dhe që heshtja mos veprimi spaku dhe institucionove tjera legjitimon me jetime që nisen e nuk bitisen. Kjo omer ta mër fund, kur në të sal, edhe nga ta nga kjo krah i parlamentit që nuk duan të digjen si i njomi me të thatin, do të pranojnë se kjo e keqë që sot pretendoni të andaloni me këto ndryshimet radhës në liqë që kur nuk zbatohet, e ka originën të e keqëja më e madhe që ka ka shtetin. Te korupcioni, i cili për se të pastrojt mënyrë të ndjeshme nga sektor të ndryshme të ekonomisë, duhet shfaroset spari nga kjo salë, duke pastruar këtë salë dhe qeverin nga gjitha ta që janë pjesë e pengesave të zhvillimit normal politik, ekonomikë, dhe socialt vendit për shkak të abuzimeve që kanë kryer, duke shpërdoruar besimin e qytetarëve, duke pasuruar veten në dëm të qytetarëve të shtetit më të varfër të Europës. Për Përballë fakteve që ju rendita, dhe që lehtësisht mund t'i verifikoni nëpërmjet dokumentave zyrtare, nga ato të shishit të katot ka ndërkontare që të regojnë sa serios, sa alarmant, është fenomeni pastrimit parave, është e qartë se aji nuk mund të zgjidhet me ndryshime estetike, kinse, për të përafruar legislacionin ton me atët bashkimit e Europian. Për përbaljen, me këtë gangren të rënd, ka një rrug, ka një zgjidhje, ka një piknisje, pranoni, për veten tuaj, atë që kërkonit bëni të detyruashëm për noterët, Të keni si ezi propozim kuadrët luftës, ku në pastrimit parave, pranoni vetingun për politikanët. Nëse këm jetë gjukot nga ju si i nevojshëm për noterët, për mes të cilit së nohet pengimi pastrimit parave, e një të logjik duhet vlej edhe për politikanët. Pse një trajtim preferencial? Pse dy standarte? Për mëtej për ndalime noterët, për gjëjësit e politikanëve janë shumët nda, Efektet dhe impaktet e vendimeve të politikanve janë shumë më serioze, nda edhe cilsia politikanve, pas të e figurës politikanve që do e mos reflekton edhe vendimarje në interes të qytetarve dhe e bënd të moralshme për para qytetarve që të jemi ne të parët që të kalojmë nga kjo filtrë. Që kurse si, nuk mund të ja imponojmë të tjerve dhe t'a shmangin për vetën tonë. Pra, kjo që është është shumë e thjeshtë dhe duhet të trajtojt me kurajo pa frikën e fatit personal të askujt. Për ndaluar pastrimin e parave dhe deformimet e panumër ta që pandëshkushmëria dhe korrupsioni dhe lidhjet me krimin kam prodhuar në ekonomijë dhe në shosheri, duhet të fillojmë me pastrimin e politikës. Kjo është që është e kryesore këtu ndahet e shkuara nga ardhmea gjdo dhe tjetër, është një zgjatje pa nevojshme e një shfaqit që shqiptarët e kanë vojtë në kuris për shumë gjatë, duke lënë vendin pozita të pa në krasi me shtetet e tjera, por si domos në raport me ku duhet ishte për shkak burimeve natyrore që i ka falu Shqipëris Zoti me potenciali njërzor që ka. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.